Edhe bilanci i pagesave të Republikës Shqipërisë do të ishte influencuar sot, për mirë, nga investim. Po më mirë vonë se kur, thot populli, dhe ja, me të vërtet vonë, po ama do të kemi një investim dhe një vepër shumë më të konsiderueshme në mas dhe në impact ekonomik se sa Porto Montenegro. Ju mua më dini si veten dhe unë nuk ju vëfaj. Edhe pse e kam shumë të vështirë të gjej paqen, unë nuk ju vëfaj. S'keni si ta dini dhe asë kuptoni dot se si njeri ju mund tjetë krejt ndryshë nga ju, që jeni mëkuar me ujin e zi të punët mbrëndshme, të ngatruara, të shtrëmbra dhe të ndyrat Napoleonit gjirizave, dhe jeni mësuar të vini vërdalë si gomaricat e zullullandit Faik Beut, që i ndritë shpirti aty prej kuna she sot, këmbe bufit prapë është thyër dhe kukuvaj ka kalën gjyër, e se si luftoni për darën ju o trima, që kur shkur një goshtën ju mbetet vrima. A do qumë është, a do dhalë, gomaricat vinë vërdalë, bandi, dandi, kandi, randi, roft e qof, salilandi. Po i tërsoj dhe sorolopi i gomaricave të këti katundi politik dhe mediatik të mblire dhe të hidhet për pjet, nuk ka shans që t'ja vras për sri dursit e Shqipëris shansin historik të këti investimi transformus në çdo aspekt. Se që të mos arrëve asë kushë edhe këtë, këj projekt, që vetëm e ka marrë vullën e përqimit komunitetit dursak, me votën e tyre. Me votën e tyre në zgjedhjet që nga kanë sjellë, ne, në këtë salë, në shumicë, dhe ju në atë që Mufo Gaga Çopullo thotë se mu mund të quhet në Shqip lidhja të poshtërve. Në italisht, la cooperativa dei mascalzoni, në frëngjisht, le syndicat de coquin, dhe në inglisht, scoundrels union. Koha e futjes në valje në gjirizit, korupcionit, investitorëve të huaj, dhe imponimit të ndarjes, gjys për gjys të shamis Napoleonit, nga quni Napoleonit, pasi ka bandisen në kërcimtar nga Belaja, ka vdekur. Dhe ka vdekur bashma të pushtetin e mosozotëshëm që e të meroj dhe sikterisi Peter Mankun dhe që kur ju nuk e një përta këthyre dotën të vëndë. Dhe letë përbetohet sa të doj Napoleoni i gjirizave të këti vëndi me atë sokëllimën që ja patvar veshin qyshate e Faik Beut. Jam më më vetar, kam vdej kur disa herë dhe do të vdes për sëri për më më dhenë. Leta për sëri sa të doj, bashkë me këllyshin e ti dervishin, atë kërcënimin 100 kusur vjeqarë, që këtë shekullin tonë e lëshojnë si jargë në përkënale dhe portale digitale. Një të treguar unë dhëmbët dhe të gjithë do të iki në me vrapë, leta hapin sa duan gojën katran për të folur për punët tona si mëndzyra dhe për ne si njerës të shqitur dhe vagabond, duke bërtitur për dit që nga 1912 si që nga e tregon dhe Faik Beu, o traftor, o traftor.